Și sincer, am armă să se simte. Ca tu gelozii, ca plătel tu gelozii. Am armă să se simte. Nu mă tel de vizi erau gabiși, mă, mamă. Nu mă tel de vizi erau gabiși, mă, treci Samir pe-n doamnă. A, de viso, te la venira. Și de vizi ca, ca monstră cer. Dulic, tu bări si padaș, e mori trepieșca. Tu e bări clipit. A, pa, de e că bări. A, Manuși, Manuși, ca fa. E si, nici a bă. Mire și-a mie, mire și-a mie. Haide, că alezeți-o panel me gando și ca mișcă. Wow, mă lua! E bucură, doamna, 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 si e blânda? Hai, dă-ți calzi! Bine, si calove pușime, mie ce ken zi, bravo! Cui e muzim la bogel, mie? Ta ta coi cik de costă ze camela, ca! Costă! Ta coie! Mistre, ce rosa, cum! Gas, në rregull. Gas, çome na muste. Un jam tradicional o vlla. Zemra bogëcie. Mirë. Do marrë sponsor Manushi, do të bëjmë dhe flokët që dalë. Tu vei straf cu lat pe atmosferă. E ca mir banerin. E ca mir banerin. Ja, e mir, është mir. Ka ka lezeto më shumë mish kujt kam thën. Mu të mbush me zhapë. Ja, do venosh. Kjo është kjo është zhapa. Po mos zhapa. Po mos je zhu. Kjo zhapa. O dior di bukuj mos zemra bote. Çfarë bën? Mi ke çë? Atëherë, do të them një informacion shumë interesant. Mora vetë që ishe pa qef, Mirje? Mirë, mirë. E mban dot? E mban. Atëherë, kam dëgjuar që logoja Big Brotherit do bëhet me fytyrën tënde. Je dakord? E meritoj. E meritoj, normal. Atëherë, sa ke hyrti brënda, i vetë mi ropë që i nga Rësabjani, a i besoj s'ka kota që i se përdoj. Po. Ke qef të bëjmë një film bashkë me i shok? Bari kushe shoku. Eh? Kushe shoku. Pse dhe është rëndësishme për ti? Po si, si parametra, apo si... Gjdo gjë. Gjdo gjë, e? Do të ti silim shokun që të najtë ashu. Êshtë shok i mirë. Po ka mirë, po të besoj. Pra, do më thënë, ka zë, a i një gjë që e vendos të atë bëj, i shko në derin pun. E bëjmë. Okej, okay, dakord. Do bësh regjizori filmit ton, do më thënë. Po. Tani do... Po, dakord. Tani do të bëj pyetje personale. Do më thënë ju do martoheni edhe... Kush? Ti me bashkëshorten tënde. Po. Me Anën. Po, do martohet. Kush do i vendos të ftuarit e dasmës, ti apo Ana? Ana. Ana. Sa do ftoni? Dhe në shumë gjithësi. Shumë, dhe e Manushi. Që se ka ko? Që ka ko, Manushi t'ja se dhe shtesin, ka ko, t'ka ko a i. Është shumë i kërkuar. Se dhe aposton Gjullë në Instagram që dhe kërkuar. Je i ftuar zyrtarisht, Manush. E pra, ke nej prejk, nej budalik, nej gjë këshu që do përshë të tapë? Në të budalik që bëjë këshu që... Pa, ke nej prejk që do e përshë ban? Po, po. Bravo, po. Do në thush nej gjë tjetër apo varinit? E... Shumë erë. Shumë erë. Qa të një gjë do... Mirë, s'ka gjë. Që fa je shumë i mirë. Bravo, zima. Panim dhe edhe ti. Ti e më një. Wow, ti një gjira. Qa bën, mirë? Mirë, si jete. Bravo, me të verë, dhe? Jemi bë pak shumë, me që me që sot. S'kemi asë i lidhe, pa bërë. Yes, ok, mirë, tentova, ta zbustja. Kemi dëgjuar që i të ngërlikse. Unë? Po. E ke nga origjina, apo e ke fituar këte në metropol, kur ke arë? Unë nuk jam të ngërlikse. Nuk ke? Ja, fare. Po kemi dëgjuar, ta shethe me gosipe në përmi. Po kuj dhe gjonë ti këto? Gjullë ti jep të informacionit? Jo, jo, Gjullë, kush Gjullë? A i që dhe postën Instagram. Lali, unë kërkoj më thellë. Ku? Më thellë se aqë. Pas ka gënjë. Nga në gënyër, pa nuk jetë angëllë, jeshtë në solare, i qofë të gjimbe. Bravo, tu edhe pak, sa fja tjera? Solare, tjetër? Pozitive, solare, gotë e mirë. Mirë, po duhet t'i lësh tjerë, t'i thonë për t'i për t'i për vete. Nese, mos ndush ta Graciano nuk i fitoj bigun nga që ti nuk e mbështete? Po si robis bëj... Se t'ua që unë kam qenë terse? Si robis bëj story për burmi, lejnave. Ka drejt. Ej, po pritak, mos ma umni, se unë njërën e pare supportova. Po si smer avionin ti, dalisht i edhe shtrandafila aty. Pa mërësi se mund të shkojnë të rëndafilat
te televizionin gjitur se i merë era, po ti faktet ta bësh mundin. Tani unë herën e parë kam suportu me mish e me shpirt. Herën e parë. Kur u futën herën e dytë i thej varë deshta. Po tash u bë. Se ti sorry ti ke me pagesë, nuk do rifustosh falas për burrin. Po pra. E drejtësh. Një pyetje tjetër prapë lidhe me burrin. Çfarë bën natën e parë kur Graciano doli nga Bigi? Atë këtë kemi si informacia e pyetësori kush do bëhet milioner. Tum tum. Lexohet libra. Po. Tum tum, pit kakao me kanel. Tum tum, i mësove Graciano si bëhet ranaj. Tum tum. Tum tum. Ose diçka tjetër, tum tum. Tum tum, lexuam libra. Apo bët tum tum. Tum tum. Shiko, e majtë me që ja tha, shumë tha tum tum, se s'ka e thosht e fare që pun tum. Unë shkova të libra, të faktikisht. A mra pika, imaginota që tjetër del nga... Më ka thënë Graciano që kur doli natën e parë e ka tundur fare. Por sërit e para kamerës e unë. Graciano, mba si doli nga Bigu, erdi më takoj dhe tha, natën e parë, tha, e tunda fare, tha. Kur? O, Meri, pra ndaj Meri ishte sigur të ku i tha, gjithës, së vitin tjetër kemi qunë në sigurin. Pa, tjetër, Meri. Ka dyja logjizma këtu. E para që ta thot ty njëherë si informacion. Po ma tha se kishte shoqë edhe unë kena e pash një herë, po e jo, pranova. Jo, nga që Meri parashikon gjërat dhe dhe tunda fare mund tjetë edhe që ka vën boksin me muzikë. E ka vit volumi maksimum dhe e ka thurë. Kjo ishte, për të tumtum e kisha fjallën unë. Më le di që arë tumtum i po glitë. Okej. Do së përmë pak i devisi. Këtë devisi. E shkoj syrin unë. Pa të ka se ka përsuzi, e shkoj syrin. Sa i vjen që është dritë. I dritë syrin. Ti bashkëpunon shpesh me këtë lefteri si. Po. E ke qef, edhe këndon një. E ke qef, po. Filoj dhe shkë. Jepi gas, grazer, jepi gas. Ustar që mozela po kërcet. Jepi gas. Tani, që ka gjithë një gjë e veçantë që e keni bërë bashkë me lefterisin? Për shumë nuk keni lutë ka qëtë o... Një gjë që kemi bërë të veçantë është që a i ka kënduar Shqipë. Rëgullisti kadet. Ja, me të të kitire. Êshtë një YouTube. Vetëm devizë gjera i bënë vetë të këndojnë Shqipë. Bravo, zemë amë. Pa, është kjo është të vërtet. Ju sa, me mungesë, si të thuash... Unë e kam bërë një greqë në Shqipë. Bravo, meriton duart të kitje dhe ta dhamë. Ta një dhe të kapim dy. Ate, pyetja tjetër, muzika jote është shumë e bukur e veçantë, ta bën ta tundër supin. Dakor? Kur do bësh në herë në muzikë shumë, dhe me thënë të tipit të hajrit, që ke muzikë që shkonë për festivalit? Kam qenë festival, par vjet, me i këngë për babajnë, Peng. Shumë emocionuese. Po se ma sepse unë e kam humbur babain para disa vitesh dhe pikërisht ishte kjo kënga që më frymëzovi. Jo vetëm për mua, por të gjithë ata që kanë humbur baballarët, kënga Penke gjeni në YouTube edhe mund ta gjeni vetëm domethënë. Një respekt për omazhin për babain dhe shumë dashuri për ata të cilët nuk i kanë prindit e tyre. Bravo. Milion. Ishte na futin si klip, këtë devisi baba, e filloj këshu me klip me shapka, me shushka. Të blokoj, për erotishme është që ne... Po, para emocioneve nuk ka asë një gjë që ne mund të flasë. Do atë rëgjit e shkërëngjita për milioni të! Kemi shansin të kemi sërish të javës tjetër në Top Arena.